Sigurisht që afruam në masën 1 milion lekë ose sa ta vlerësonte të mundshme gjykata. 6 të ndaluarit e grupit Bajri do të qëndrojnë në qelit deri në përfundim të hetimeve. Gjykata e krimeve të rënda blindohet nga specialet dhe Renea 2 mbeten në kërkim. PD zbart projektin antimafia, kontratat dhe koncesionet do të hetohen sekuestro pasurive të pushtetarëve dhe administratës që ka shkelur ligjin. Vettingu në polici do të filloj pavarësisht mungesës së opozitës. Pieri Ndreu thekson se vonesa ka qenë shkaku i mungesës së pakicës. Fluks pacientësh në pediatri shkak virozë destinës, mjekët kërkojnë më shumë kujdes, sëmundjet shfaqen me temperaturë, lotim dhe të vjella. Kompania 40 vjeçare Versace tashmë do t'i përkas grupit Michael Kors. Për aksionet kompania amerikane ka paguar $2 miliardë. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në radio televizionin Ora News. Do të vijoj menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Gjykata e krimeve të rënda konfirmoi masa të arrest me burg për 6 persona të arrestuar si antar të grupimit kriminal të Safet Bajrit. Ky i fundit u la në arrest me burg edhe në një seancë tjetër në gjykatën e Shkodrës për llogari të dënimit me 22 vite të dhënë në mungesë në një gjyq në Belgjik. Në vazhdim të operacionit në Shkodër dhe në Tiranë, forcat speciale kontrolluan gjithashtu 50 makina luksoze në Lezhë dhe në Laç, duke shoqëruar 22 persona. Ndërkaq, Federata Shqiptare e Futbollit pezulloi nga detyra e trajnerit Amir Grimaj, i arrestuar gjithashtu si pjesë e këtij grupimi të strukturuar kriminal. Gjykata e krimeve të rënda konfirmoi masën arrest me burg për 6 persona të arrestuar nga forcat speciale Renea si antar të grupit kriminal të Safet Bajrit. Ky i fundit së bashku me shtetasit Emra Plaku, Ilir Bajri, Armir Grima, Estmer Bilali dhe Fabiol Rexhepi dolën përpara gjykatës rreth orës 15 të së hënës, një orë më vonë se orari planifikuar për seancën. Shkak për vonesën u bë fakti se në të njëjtën ditë në gjykatën e Shkodrës u zhvillua seanca për caktimin e masës tjetër të sigurisë ndaj Safet Bajrit për llogari të dënimit të dhënë ndaj tij në mungesë me 22 vite burgim. Policia dërgoi 34 vjeçarin në gjykatë me masa të forta sigurie, ndërsa pas seancës në Shkodër, toga e shoqërimit u nis drejt Tiranës për seancën tek krimet e rënda. Pas lëndjes në burg të klientit të tij, avokati i Safet Bajrit tha se deri tani prokuroria i ka njoftuar atij vetëm akuzën e trukimit të rezultateve në garat sportive. Alban Hoxha tha se në emër të Bajrit ofroi garanci pasurore në gjykat, por kjo nuk u pranua nga trupi gjykues. Mbrojtëri prej meje, Safet Rostemi apo Bajri, aktualisht dyshohet për kryerjen e veprës penale të ndikimit në garat sportive. Në këto kushte gjykata e krimeve të rënda në përputhje ose në kundërshtim të plotë me nenin 228, 229 dhe 230 kodit procedurës penale, e la në fuqi arrestin në burg, ndërkohë që duhet të kishte vendosur minimalisht një garanci pasurore ose arrest shtëpie. Sigurisht që afruam në masën 1 milion lekë ose sa ta vlerësonte të mundshme gjykata. Por sipas një kopje të vendimit të gjykatës, akuzat ndaj të pandeurve janë edhe një vrasje me dashje në bashkëpunim, marrëmbajtje pa leje, organizimi lotarive të palejuara, pastrimi i produkteve të veprës penale dhe shtrëngimi me anë të kanosjes për dhënje të pasurisë. Gjykata e apelit në Shkodër lan fuqi vendimin e shkallës së parë të datës 7 shtator për 3 prej të arrestuarve në kuadër të aksionit forca e ligjit, të dyshuar si persona të lidhur me grupin Bajri. Për shtetasin Asmer Bilali është vendosur masa arrest shtëpie, ndërsa për Ilir Rustemin, Emra Plakun dhe shtetasin Erogen Brajovic është vendosur masa e sigurisë arrest me burg me afat 30 ditor. Të hënën, forcat e ndërhyrjes së shpejtë kanë ushtruar kontrolle të befasishme në qytetet e Lezhës dhe Laçit. Jo zyrtarisht mësohet se janë kontrolluar mbi 50 automjete dhe janë shoqëruar në polici për verifikim 22 persona. Pas konfirmimit në gjykatë të masës arrest me burg ndaj trajnerit të kombëtares së femrave Armir Grima, Federata Shqiptare e Futbollit ka vendosur ndaj tij pezullimin e përkohshëm nga detyra. Ngërçi i krijuar me prokurorët për çështjen Shullazi nuk e ka lënë të pashqetësuar ambasadën amerikane në Tiranë. Në një reagim për zërin e Amerikës, Elia
diplomatike e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri është shprehur se populli shqiptar meriton një sistem drejtësie ku policia dhe prokuroria qëndrojnë së bashku kundër kriminalëve. Ambasada amerikane në reagimin e saj një ditë përpara seancës së pretencës për grupin shullazit tekson mbështetjen për prokurorët e guximshëm që kërkojnë drejtësinë edhe kur ka rreziqe. Çështja shullazi shkaktoi hetimin disiplinor të 10 prokurorëve dhe transferimin e 3 prej tyre të cilët nuk pranuan të zëvendësonin prokurorin që ndiqte çështjen pas raportit mjekësor që ky i fundit kishte paraqitur si justifikim për mungesën e tij. Prokuroria e Tiranës ka marrë në pyetje për më shumë se 2 orë ish antarin e gjykatës së lartë Admir Thanxha. Atij janë kërkuar shpjegime për dënimin për vjedhjen në Itali të dhënë në vitin 1999, të cilin akuzohet se e ka fshehur. Pikërisht ky fakt u bë edhe shkaku për shkarkimin e gjyqtarit. Për më shumë se 2 orë, Prokuroria e Tiranës ka marrë në pyetje në cilësinë e personit në hetim ish antarin e gjykatës së lartë Admir Thanxha. Ai ka mbërritur në prokurori rreth orës 11:00, ndërsa në dalje 2 orë më vonë nuk pati asnjë koment për median. Pas shkarkimit në korrik të këtij viti nga procesi i vettingut ndaj ish gjyqtarit ka nisur një procedim penal për falsifikim formularësh, pasi nuk ka deklaruar se ka qenë i arrestuar dhe dënuar në Itali për vjedhje. Ish antari i gjykatës së lartë Admir Thanxha u shkarkua nga detyra nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit pasi rezultoi se kishte fshehur dënimin në Itali. Drejtësia e këtij shteti e ka dënuar gjyqtarin në vitin 99 me vendim të formës së prerë me 40 ditë burg dhe 100.000 lireta gjob. Vetë gjyqtari Thanxha gjatë përballjes me Komisionin e Pavarur të Kualifikimit nuk e ka pranuar konsumimin e veprës penale në shtetin italian. Ai ka sqaruar se e kishte marrë përsipër veprimin e ish-kunatës së tij për të shpëtuar jetën e nipit që kurohej në Itali nga një sëmundje e rëndë. Pas shkarkimit të gjyqtarit, KPK ja kaloi dosjen prokurorisë së përgjithshme, e cila e transferoi procedimin në prokurorinë e Tiranës, duke kërkuar nisjen e hetimeve për akuzën e falsifikimit të formularëve. Edhe pse opozita nuk ishte e pranishme në sallë, nuk kanë munguar akuzat që erdhen nga deputetët e majorancës. Ish-ministri i Bujqësisë Edmond Panariti është akuzuar nga socialistët se ka qenë ai që ka lidhur kontrata qeraje për tokat me vëllezrit Balili, ndërsa këto deklarata janë përgënjeshtruar nga vetë deputeti i LSI-së. Projektligji për magjistratët mbetet sërish në sirtare në kuvendit, pasi majoranca nuk ka arritur të sigurojë votat për ta miratuar në kushtet e mungesës së opozitës. Gjatë seancës plenare, në të njëjtën kohë kur po fliste kreu i PD-s Basha në tryezën e opozitës, socialisti Tauland Balla hodhi akuza ndaj ish aleatit të tij Edmond Panariti se ka qenë ai që ka lidhur kontrata me Balilet. Një kontratë firmosur nga paraardhësi juaj, zoti Panariti, me familjen Balili, që ende nuk ka marrë zgjidhjen e duhur për shkak se kontrata është qepur aq mirë. Akuzat e socialistët janë përgënjeshtruar nga ish-ministri i Bujqësisë Panariti me anë të një statusi në rrjetin social Facebook. Nuk ka kontratë të lidhur as nga Ministria e Bujqësisë dhe as nga Edmond Panariti me trafikantin Kelmend Balili, zoti Tauland Balla. Ky është një mashtrim lehtësisht i verifikueshëm dhe i hetueshëm. Keni një vit që vetëm hetoni dhe auditoni proceset dhe procedura për të cilat janë shprehur që nga KLSH-ja e merr radhë. Por kjo nuk ju ndihmon në fshehjen e dështimit spektakolar të bujqësisë në vitin tuaj të tepsisë. Gjithashtu socialistët i kërkuan Ministrisë së Bujqësisë auditim për të gjitha tokat bujqësore, por nuk kanë mjaftuar vetëm akuzat ndaj deputetit të LSI-së, por Tauland Balla i ka kërkuar kreut të PD-s Lulzim Basha që të sqarojë lidhjet e kunatit të bashkëshortës së tij me oligarkët. A mund ta besoj kush në Shqipëri që mund bëj luftë kundër oligarkëve? Gjobaxhiu i oligarkëve, Lulzim Basha. Duhet sqaroj i pari ai marrëdhënien e kunatit tij me gjithë kompanitë oligarke. Mungesa deputetëve socialistë gjatë 2 orëve të seancës plenare mori fund gjatë momentit të votimit, ku të gjithë ministrat së bashku me kryeministrin bashkuan votat e nevojshme për të miratuar projektligjit në rendin e ditës. Partia Demokratike prezantoi platformën kundër korrupsionit dhe oligarkisë, ndërsa kryetari Lulzim Basha paralajmëroi kompanitë private duke theksuar se do t'u konfiskohet çdo pasuri e përfituar me kontrata korruptive. Sipas Partisë Demokratike, në vitet e qeverisjes së Ramës janë 2.18 miliardë euro abuzime nëpërmjet kontratave të partneritetit publik-privat.
tek check-upi. Partia Demokratike prezantoi atë që e quan platformë kundër korrupsionit dhe oligarkisë, e cila në thelbin e saj ka pamundësimin e futjes së parave të pista në ekonomi dhe shpalljen luftë koncesioneve apo kontratave të partneritetit publik-privat, korruptive dhe klienteliste. Kryetari Lulzim Basha tha se vendi është në udhkryq ndërsa foli për një krizë të trefisht. Marrëdhënia midis krimit dhe politikës nuk është mjaftuar me shkatrimin e demokracisë, me kapjen dhe prishjen e zgjedhjeve, me kapjen e drejtësisë dhe shkatrimin e reformës në drejtësi. Por ka avancuar si një kancer në një fushë tjetër në ekonominë shqiptare. Po zhvaten miliarda lek, qindra milion euro nga xhepat e qytetarëve më të varfër të Europës për të pasuruar një grusht oligarkësh dhe klientësh të kryeministrit dhe qeveritarëve. Teksa tha se vetingu në politikë është pjesë e ofertës politike të opozitës, Basha paralajmëroi kompanitë private, duke theksuar se masat antimafia do të nisin nga sekuestrimi i pasurive publike të fituara me kontrata në kundërshtim me ligjin. Shkurt dhe thjesht konsideron dhe propozon mekanizmin ligjor dhe institucional për evidentimin, verifikimin, sekuestrimin dhe konfiskimin e pasurive të personave privat dhe zyrtarëve publik përfshirë në afera kriminale korruptive, qofshin këto PPP, tendera, koncesione, leje. Jorida Tabaku foli për bilancin e abuzimeve në sektorin e tenderave, koncesioneve, monopoleve, duke përmendur me emra kompanitë që sipas saj janë kliente të qeverisë. Shpiken propozimet pa kërkuara për shërbime që duhet t'i jap shteti, ndërkohë që shërbimet që shteti tradicionalisht i merr nga privati, si për shembull aviacioni, atë e bën kompani shtetërore. Tendera për eksponent krimit organizuar që nuk duhet kishin të bënë në zyrat e shtetit, hyn e dalin sot nga QKR-ja, regjistrojnë biznese, si pat keq. Kritere preferenciale në ligj, rritje fiktive e vlerës së tenderit, skualifikime të padrejta dhe intimidimi bizneseve për të marrë pjesë në tender. Ndërsa deputeti Florian Mima tha se fatura totale e abuzimit në këto 5 vite qeverisje të socialistëve ka vlerën prej 2.18 miliard euro. Si pjesë të mekanizmave ligjor dhe institucional në platformën që sapo ndoqëm kundër korrupsionit dhe oligarkisë, Partia Demokratike propozon ndryshime rrënjësore në ligjin antimafia. Deputeti Enkelej Dalibej propozoi ndryshime të cilat, tha ai, synojnë verifikimin dhe sekuestrimin e pasurive të personave, kompanive private, por dhe zyrtarëve publik të përfshirë në korrupsion apo që kanë abuzuar me detyrën e tyre. Por cilat janë mekanizmat ligjor dhe institucional që Partia Demokratike propozon për verifikimin dhe sekuestrimin e pasurive të personave privat dhe zyrtarëve publik të përfshirë në korrupsion, deputeti Enkelej Dalibej prezantoi ndryshime të rrënjësore në ligjin antimafia, që synojnë konfiskimin e çdo pasurie të kompanive private të fituara me kontrata korruptive apo zyrtarëve publik që kanë abuzuar me detyrën. Çdo gjë e zhvatur, çdo gjë e përfituar në mënyrë abuzive do duhet të rikthehet publikut, buxhetit të shtetit, pasuri apo para publike. Opozita propozon që ndryshimet në antimafia të kenë edhe fuqi prapa vepruese. E reja që kemi sjell në këtë platformë është që ky mekanizëm antimafia do të veprojë sigurisht për të gjitha kontratat, licencat, PPP-t, shitjet e pasurive publike aktuale, ato të cilat janë lidhur dhe janë në realizim me sipër. Për të tashmen pra, do t'jetë një pengesë edhe për të ardhmen. Subjekti ligjit do t'jenë kontratat koncesionare dhe partneritetet publike dhe private, por në sit do të kalojnë edhe vendimet e tyre, edhe punojnësit administratës nga më i ulti deri tek më i larti. Do t'i nënshtrohen këtij filtri, këtij mekanizmi, çdo zyrtar publik nga në punësi më i thjesht e deri tek kryeministri. Në propozimin e demokratëve sanksionohet kontroll për një kategori të gjerë kontratash. Çfarë do të verifikohet? Çdo kontratë abuzive koncesioni, çdo kontratë abuzive e prokurimit publik, çdo kontratë abuzive e partneritetit publik-privat, e çdo kontratë tjetër abuzive e tjetërsimit të pasurive publike. Shitje, dhënie me qera, dhënie për shfrytëzim për ndërtim. E bashkëto edhe çdo akt administrativ, publik, abuziv, leje, licenca, autorizime.
Ligji ngarkon strukturën e posaçme antikorrupsion për të udhëhequr gjithë procesin, ndërsa subjektet e goditura janë të detyruara për të kthyer pasurinë publike në gjendjen që ishte parafirmosis së kontratave, ndërsa përjashtohet nga çdo procedurë konkurruese për të paktën 20 vjet. Vettingu në polici do të filloj pavarësisht mungesës së opozitës. Sipas deputetit socialist Pierin Ndreu, ky proces është vonuar pikërisht për shkak të mungesës së pakicës në nën komision. Në cilësinë e një ish drejtuesi, Ndreu i ka bërë thirrje PD-s që të mbështesë policinë e shtetit dhe jo të bëjë politik me situatën e krimit. Pas ngërgjit të krijuar me ligjin për shkollën e magjistraturës, opozita ka braktisur edhe procesin e rivlerësimit të efektive të policisë, pasi ka kërkuar fillimisht që në sitën e vettingut të kalojë i pari ministri i Brendshëm Fatmir Gjavaj. Mungesa e deputetëve të pakicës parlamentare ka sjell edhe vonesat në procesin e vettingut sipas socialistit Pierin Ndreu. Normalisht ka i far ngjecie, por që ne nuk do e presim gjatë dhe fillojmë shumë shpejt. Por pavarësisht se janë koshient që ky proces do të kontestohet nga demokratët, antari i nën komisionit parlamentar për mbikëqyrjen e këtij procesi thotë se majoranca e ka quorumin për të vijuar mbledhjet edhe pa to. Ne kemi quorumin e nevojshëm, ne do vazhdojmë, ne nuk do lëm asnjë qelizë të kësaj shoqërie pa e kaluar në filtr. Fillimisht 300 zyrtarë të policisë së shtetit do të kalojnë në sitën e komisionit të jashtëm, i cili përbëhet nga 5 inspektorë të LDKP-s, 5 pedagogë të Universitetit të Tiranës, si dhe 5 antarë që janë zgjedhur me konkurrim të hapur. Ndërsa për vettingun në politik, Pierin Ndreu ka të njëjtën përgjigje si deputetët e tjerë të Partisë Socialiste. Ligj që të legjitimosh politikën e thashë theme, se unë pashëm, unë jam deputet, shkoj në zonë, takoj gjithkund, dhe nuk mund të nëmana të mosh mu, sepse takove një që ka qenë në burg. Ne e kemi mekanizmin të mirë përcaktuar të SPAK, dhe SPAK u jep përgjigje të gjithëve. Deputeti socialisti ka bërë thirrje opozitës që të mos bëjë thashëtheme me situatën e krimit në vend, pasi është i vetmi që nuk ka parti. Jo çdo krim që ndodh duhet të jetë arsye për të reaguar. Këtu në Shqipëri është bërë një çudi e madhe, bëhet opozitë pikërisht me çdo krim që ndodh. Hall ta godasësh e hall mos ta godasësh. Në të dyja planet je i akuzuar publikisht. Nëse opozita ka të dhëna, shkoj të bëj prezant. Ndërsa për masat disiplinore dhe transferimit të prokurorëve të krimeve të rënda nga krye prokuroria Arta Marku, deputeti e shikon si një çështje të brendshme dhe shpreh se politika nuk duhet të ndërhyjë. Nga janari i këtij viti deri në fund të muajit gusht, 474 minoren dhe të rinj shqiptar janë përfshirë në aktivitete kriminale në Itali, duke u kthyer kështu në një shqetësim për autoritetet e drejtësisë së vendit fqinj. Të dhënat shqetësuese janë bërë të ditura në raport të publikuar nga Ministria Italiane e Drejtësisë, në bazë të cilit shqiptarët, rumunët dhe marokenët përbëjnë kontingjent të rrezikshëm kriminaliteti. Veprat penale janë kryesisht vjedhjet, grabitjet, trafiku i lëndëve narkotike, dhunimi i qëllimshëm i personit, por edhe deri në vrasje. Jo vetëm fluksi në largim, por edhe përfshirja e minorenëve shqiptar në aktivitetet kriminale është kthyer në një makt për autoritetet italiane. Të dhënat e fundit të një raporti për vitin 2018 e rendit Shqipërinë në vendin e parë për numrin e krimeve të kryera në shtetin fqinj. Raporti që bën analizën e situatës së kriminalitetit të grup moshat nga 14 deri në 25 vjeç bën me dije se 474 minorenë me vepra penale të regjistruara në Itali, kryesisht vjedhje, tentativë vrasje dhe trafik droge, janë shqiptar, mes të cilëve 21 janë femra. Numri i lartë i minorenëve shqiptar me akte kriminale ndiqet nga minoretët e Bosnjë-Hercegovinës me 190 raste, Kosova me 72, Maqedonia me 62, Moldavia 91, Serbia 127 dhe Ukraina me 98 raste. Në këtë periudhë kohore prej gati 8 muajsh, minorenët dhe të rinj shqiptar renditen në vend të tretë për kriminalitet, pas atyre janë ata me shtetësi rumune me 811 raste dhe Maroku 743. Sipas raportit të Ministrisë Italiane të Drejtësisë, nga fillimi 2018 e deri në muajin gusht, janë 20 të rinj shqiptar të seksit mashkull që kanë hyrë të kryejnë dënimin në institucionet penale për minorenët. Ata renditen të pestë të numër pas marokenëve, rumunëve, egjiptianëve dhe tunizianëve. Në strukturat e paraburgimit deri në pritje të zyrtarizimit të masës së arrestit, nga fillimi i vitit 2018 e deri në muajin gusht, sipas të dhënave të Ministrisë Italiane, janë 21 minorenë të rinj shqiptar të seksit mashkull që renditet tretët në numër, pas atyre me kombësi rumune dhe marokene. Duke u referuar raportit të Ministrisë Italiane të Drejtësisë, gjatë 10 vjeçarit të fundit, numri minorenëve dhe i të rinjve të huaj deri në moshën 25 vjeçare të përfshirë në aktivitet kriminal në Itali është rritur dhe gati dyfishuar nga 2972 në 2007 në 5253 në fund të vitit 2017.
Fëmijët mbi moshën 6 vjeçare do duhet pajisen me bilet nëse udhtojnë me urban në kryeqytet. Vendimi, edhe pse nuk është zbatuar, është marrë vite më parë, por shoqata e transportit publik thotë se do të vendosë gjoba ndaj atyre që nuk e respektojnë këtë rregullore. Ky njoftim prej disa javësh është vendosur në disa prej linjave të urbaneve në kryeqytet dhe detyron çdo fëmijë që është mbi moshën 6 vjeç të pajiset me bilet. Vendimi është disa viteve më parë, por rritja e shpenzimeve, çmimi i naftës dhe kostot e larta të mirëmbajtjes i kanë detyruar operatorët privat ta rikthejnë në vëmendje. Drejtori teknik i shoqatës së transportit publik, Kujtim Hashorva, thotë se këtë herë ndaj atyre që nuk e respektojnë vendimin, do të ketë penalitete në formën e gjobave, por ende nuk është e qartë se si do të zbatohen këto masa. Kushtet që shpenzimet e udhëtimit janë rritur, njëkohësisht edhe shpejtësia e lëvizjes të shqurur, konsumi i karburantit është më i madh, siç dihet edhe takset për karburantin janë të larta. Pra duke bërë një analizë për gjitha këto, operatorët janë bërë akoma edhe më të vëmendshëm duke respektuar të gjitha ligjet për duke marrë të gjitha detyrimet që një pasagjer duhet të paguajë. Nuk do gjobitet fëmia, kuptohet, do gjobitet ai që shoqëron. Por kjo përkthehet në kosto shtesë për familjet, fëmijët e të cilëve duhet të frekuentojnë transportin publik për të shkuar në shkollë apo veprimtari të tjera. Ata e kundërshtojnë vendimin dhe e cilësojnë të padrejtë. Si ju duket si vendim? Është padrejtë, në lëvizjen e kemi çdo ditë. Çdo ditë, 2-3 herë në ditë, jo në shkolla, jo në kurse. Qofse i bëj që të paguaj edhe kjo edhe unë, neve na shko 50.000 lekë muj që ta çojmë shkollë çdo ditë. Kështu që nuk na le vërdis fare, është vendim nuk më duket i arsyeshëm. Për mendimin tim është e padrejtë. Fëmijët, sidomos deri sa të marrin klasën e 4, të lëvizim pa bilet. Çat paguajnë? S'kena lek për neve, jo më për kalamajt vegjël. Por çfarë ndodh në Europë, në Luksemburg, që prej gushtit të këtij viti, çdo fëmijë dhe i ri në moshën 20 vjeç mund të përdor transportin publik falas, madje pa qenë i detyruar të tregojë kartën e identitetit për të vërtetuar moshën e tij. Në Itali fëmijët në 10 vjeç nuk kanë nevojë të pajisen me bilet, ndërsa më të rriturit paguajnë një çmim të reduktuar. Por a mund të ndiqen këto politika edhe në Shqipëri? Plotësisht e mund që për shteti duhet ta rimbursojë, është shumë i thjeshtë. Siç duhet të rimbursojë veteranët, siç duhet të rimbursojë këto personat me aftësi të kufizuar, siç duhet të rimbursojë studentët, jeshtë edhe me vendim qeverie. Në Tiranë janë rreth 300.000 persona që përdorin transportin publik çdo ditë. Për studentët, personat me aftësi të kufizuar dhe veteranët, çmimet janë të reduktuara, por shoqata e transportit publik thotë se nuk ka marrë mbrapsht asnjë rimbursim. Rënja e temperaturave dhe frekuentimi i çerdheve dhe kopshteve favorizon përhapjen e virozave të stinës tek fëmijët. Në një ditë mesatarisht 30 fëmijë kërkojnë në ndihmën e mjekut për shkak të prekjes nga virozat që manifestohen me diare të vjella, temperaturë dhe lotim të syve. Nga ana tjetër, mjekët bëjnë thirrje për kujdes dhe vigjilencë nga ana e prindërve. Kjo javë nis me ulje temperatura 3 deri në 4 gradë Celsius me prezencë të shirave lokal dhe ndryshimi i stinës shoqërohet edhe me probleme shëndetësore. Instituti Gjosh Kencave raporton se temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë në 15 deri 27 gradë Celsius. Jemi zyrtarisht në vjesht dhe ndryshimi i tyre, favorizuar edhe nga ambientet ku ka kolektivitet si çerdhe dhe kopshtet, fëmijët janë më të predispozuar për të prekur nga virozat. Në një qendër shëndetësore, mjeket Atena Nela pret rreth 30 vizita në ditë. Ajo thotë se aktualisht virozat janë në qarkullim dhe manifestohen përmes këtyre simptomave. Shenjat kryesore janë rufa, ka raste me temperaturë, ka raste pa temperaturë, kolla, edhe prindrit që janë të kujdesshëm vinë shenjat e para, ndryshimi i temperaturave, sjell edhe shtim të sëmundshmërisë, sidomos virozave. Ka filluar dhe çerdhet, kopshtet, shkollat, ku ka grumbullime të fëmijëve, edhe prandaj kemi shtim të rasteve. Prindrit janë më të ndërgjegjësuar, por ka ende raste kur bëjnë vetë mjekim, gjë që për mjekët është mënyra me gabuar. Ka prindër që vinë kur i kanë fëmijët e tyre në gjendje të agravuar, por shumica e prindërve janë të ndërgjegjësuar dhe vinë. Kur ka raste me viroza, kur nuk konstatojmë ndonjë komplikim të virozave, nuk japim antibiotik, kalojmë thjesht me mjekime me simptomatike. Mjekojmë kollën, temperaturën, edhe i them prindërve nëse do ketë shtim të kollës ose vazhdon disa ditë me temperaturë,
do vit për kontroll për vizitë. Mjekët gjithashtu sugjerojnë nënat të konsumojnë në mënyrë të rregulluar ushqime tek fëmijët për të ndihmuar në rritjen e imunitetit dhe për të luftuar patologjitë sezonale. Ushqimet duhet të jenë të pasura me minerale, vitamina, të cilat ndihmojnë eliminimin e mikrobeve, forcojnë imunitetin dhe ulin inflamacionin apo simptomat e zakonshme të gripit. Nxënës dhe prindër të fshatit Mengël në Elbasan hapën me forcë derën e shkollës 9-vjeçare që qëndron e mbyllur prej 2 vitesh, ndërsa vjojnë bojkotin e procesit mësimor që prej nisjes së vitit të ri. Ata kërkojnë hapjen e shkollës që cilësohet e pasigurt pas lëkundjeve të tërmetit të vitit kaluar. Janë rreth 300 fëmijë që duhet vazhdojnë mësimin me turnin e dytë në shkollat e Elbasanit, por prindërit thonë se nuk do t'i dërgojnë në rast se nuk do të hapet shkolla e tyre. Në javën e dytë të bojkotit të mësimit, rebelimi i nxënësve të Mengëlit në Elbasan arriti kulmin. Të mbështetur nga prindërit, ata thyen derën e shkollës dhe u futën në klasat ku kërkojnë që të zhvillohet procesi mësimor. Shkolla e fshatit me rreth 300 nxënës u mbyll vitin e kaluar pasi u cilësua e pasigurt pas lëkundjeve të tërmetit. Në këto kushte, nxënësit duhet ta zhvillojnë mësimin turni i dytë në Elbasan, ndaj ata e kanë bojkotuar mësimin që prej nisjes së vitit të ri shkollor. Drejtoria arsimore u ka siguruar transportin, por prindërit kërkojnë që të kenë fëmijët aty pranë në shkollën e fshatit, pasi flasin për rreziqe gjatë transportit. I çun me autobusa u ban fëmijët paketa me djersh me tove. Kanë jap të rrin fëmijët pa shkollë. Ço bëhet kështu? Ata thonë se do të lënë fëmijët pa mësim në rast se nuk hapet shkolla e fshatit, mbylljen e së cilës e konsiderojnë me prapavi politike. Kalamajt poshtë do shkojnë këtu. Çe bajnë? Po bani vit as jas kanë bë. Ku ditë di lajt fëmijët pa shkollë? Por përfaqësuesit politik nuk munguan as në krah të banorëve të Mengëlit. Deputeti demokrat Luciano Boçi dhe antar të Këshillit Bashkiak mbështetën kërkesat e nxënësve dhe prindërve të tyre. Si e justifikoni ekzistencën tuaj si drejtoresh dhe si mësues pa proces mësimor? Unë me urdhër të drejtorisë arsimore dhe shkolla tjetër ku ne kemi stabilizuar nxënësit, janë në dieni dhe kemi 1 vit që bëjmë të njëjtën gjë. Ende nuk ka një fond të miratuar nga ana e bashkisë. Aq më tepër më pas edhe tenderohet. Bashkia e Elbasan ka deklaruar se është në pritje të financimeve për rikonstruksionin e shkollës, por banorët kërcënojnë se do të përshkallëzojnë protestat nëse kjo nuk ndodh sa më parë. Të radhë ishte radha e presidentit Ilir Meta të përfaqësonte Shqipërinë në organizatën e Kombeve të Bashkuar. Në samitin e paqes të emërtuar Nelson Mandela, kreu i shtetit vlerësoi sakrificat e ish të përndjekurve politik në Shqipëri në funksion të mbrojtjes së të drejtave të njerëzit. Në seancën plenare të samitit të paqes Nelson Mandela në organizatën e Kombeve të Bashkuara, Presidenti Ilir Meta solli ndërmend historinë e dhimbshme të Shqipërisë gjatë regjimit komunist, duke i cilësuar të përndjekurit politik si Mandela të Shqipërisë. Meta tha se nga ata kemi mësuar tolerancën dhe respektin për besimin dhe etninë. In Albania we have had our Mandelas, who for decades Në Shqipërinë kemi patur Mandela tanë të cilët për dekadat gjatë regjimit komunist kanë qenë të përndjekur mizorisht dhe pa mëshirë dhe janë privuar nga liria e tyre për shkak të ideve dhe besimit të tyre. Por ata mbjetuan për të na treguar dhe për të na inkurajuar të jemi më tolerantë dhe të kemi më shumë respekt për besimin dhe etninë tonë. Duke vënë në dukje shoqëritë dhe kombet që ende janë në luftë, Meta apeloi se mënyra për ta tejkaluar këtë situatë është respektimi të drejtave të njerëzit, si një pikë kritike për paqen. In the eve of 70th anniversary of the Universal Declaration of the Human Rights, Në prag të 70 vjetorit të deklaratës universale të drejtave të njerëzit, unë do doja të nënvizoja se të drejtat e njerëzit janë një themel kritik për paqen dhe elasticiteti është ankoruar në sinergjitë mes përmbushjes së të drejtave të njerëzit dhe bashkëjetesës paqësore në gjirin e shoqërive tona. Fjalimin e tij presidenti e mbylli me shprehjen e Nelson Mandelas, sipas të cilit i mohosh njerëzve të drejtat është sikur të sfidosh humanitetin e tyre. 2 të rinj kanë humbur jetën teksa po punonin për hapjen e një pusi në Torovicë të Lezhës. Kanë qenë banorët e zonës të cilët kanë njoftuar menjëherë policinë për rendin e situatës, ku dëshkohet se të rinjtë ishin asfiksuar. Sipas banorëve, zjarrfiksja ka vonuar rreth 1 orë për të mbërritur. Se kam ne 40 minuta e to të lut atë foto marrë të zjarr e jo se vjen shteti i zjarr të shkep unë me hiktos më afro këtu. Erdhë shteti, s'po të nësë gazë, s'ko në gazë. Hini njëni 2 metra, tha mu më zë gazi.
Atë botë të dzeva e mora konopi në vota pa gaz, pa sen, e lidha e gjëra, kashë. Ato mund të kene i origjinës dy.